Të nderuar xhamatli, falenderojmë Allahun sepse është krijues, është mëshirues, është mëshirbërës i yni dhe i gjithësisë. Ato e falenderojmë prej tij falje, udhëzim, mëshirë, rahmet, mirësi, begati kërkojmë. U dërgojmë selavatë dhe selamet tona më të sinqerta pejgamberëve të Zotit xhalleshanuhu në përgjithësi dhe në veçanti vullës së krejt pejgamberëve dhe më të dashurit të Allahut xhalleshanuhu, krijesës më të pastër dhe më të ndritur që ka shkel mbi sipërfaqen e tokës, dhe ai pa fije dyshimi është Muhamedi, paqja, mëshira, rahmeti dhe begatit e Allahut xhalleshanuhu qofshin mbi të, mbi familjen, mbi shokët dhe mbi ne besimtarëve musliman që me shumë krenari dhe me përultësinë më të madhe e pasojmë dhe ndjekim rrugën, traditën, sunetin e pejgamberit alayhi salatu vesselam deri atëherë ku Allahu te bareke ve taala, krijuesi jon dhe i gjithësisë, ka përcaktuar për ne që të mos ketë ditë më. Vëllezër besimtar, e lutim Allahun Teala që kur është ajo ditë që për ne nuk len më dielli dhe nuk perëndon më, Allahu xhalleshanuhu ta dërgoi melekul mautin Azrailin alayhi salatu vesselam me na i marr shpirtat ton me iman dhe duke qenë rob falënderues ndaj Allahut Teala dhe duke e merituar shpërblimin xhennetin e Allahut te bareke ve taala. Vëllezër besimtarë, dhe sot do të mundohemi aq sa dim dhe mundemi të bëjmë këshill dhe vërejtjeve të vetes tonë dhe të gjithë neve mbi një fenomen i cili me të vërtet edhe është i shëmtuar dhe fatkeqësisht edhe është në rritje, për të cilën ka reagu institucioni jonë i nderuar Kryesia e Bashkisë Islame e Republikës së Kosovës, duke na dërgu edhe ligjërata dhe kërkesa e urdhëresa që në xhamit e tona në tërë Republikën të flitet kundër këtyre fenomeneve, kundër këtyre gjërave të shëmtuara. E ne sot do të zgjerohemi pak me lejen e Allahut xhalleshanuhu mbi fenomenin e vrasjes, duke mos e arsyetuar me asnjën nga arsyet që nuk janë arsye me të cilat ne nga njëherë po tentojmë me arsyetu veten për këto veprime. Sepse Allahu xhelle xhelaluhu ve xhelleshanuhu si krijuesi jon me plot të drejt ka kërku dhe kërkon nga ne përgjegjësi për atë që është e tija. Sikur ne njerëzit në dynja që kërkojmë të drejt mbi ato që është e jona, mbi pronat tona, mbi vetveten tonë, mbi shëndetin tonë, mbi familjet e tona, mbi familjarët e tonë. Dhe kemi të drejt dhe çdo kush, çdo e drejt ndërkombëtare, e kombëtare, e fetare, e morale, e njerëzore, janë njeha të drejt, janë mbrona të drejt, që secili me kërku përgjegjësi edhe mbrojtje për atë që është pronë e tij. E ne të gjithë jemi të Allahut xhelle xhelaluhu ve xhelleshanuhu. E sidomos kur ko të bëj me një pjesë që është pjesë e qenjes së Allahut xhelleshanuhu, i cili për me na ngrit neve shumë lart në pjetërstorin më të lartë të krijimtarisë, ka shkput diçka nga qenja e tina, o të nderuar. Hapni vesht edhe syt bashkë me mua këtu edhe ta ndëgjoj mirë. Allahu xhelleshanuhu ka shkput diçka nga qenja e vet edhe ka fut në trupat tonë. Ajo është shpirti jonë. Shpirti është pjesë e qenjes së Zotit xhelleshanuhu, që ai e ka ndo prej vetës së vet edhe e ka fut në trupat tonë. Dhe morrjen e tina
ja kalon drejt ekskluzive vetëm vetës e tina. Dhe so herë që dikush tenton, apo Allah na rujt edhe e bën këtë veprim, duke ja morë shpirtin tjetrit, Allahu e ka gjyku shumë rand. Dhe na ka ardhur në disa nga ajetet e tij në Kur'an, Allahu Gjelle Gjelaluhu ve Gjelle Shanuhu si në vijim po thot Bismillahirrahmanirrahim La taktulu nefsel leti kharëm Allah. Allahu Gjelle Shanuhu po thot mos e mbytni njëri tjetrin që Allahu e ka bërë të shejt. Mos ja merrni shpirtin njëri tjetrit, mos e prekni shëjtrin e Allahut Gjelle Gjelaluhu ve Gjelle Shanuhu. Moni o vllazni sepse shpirti është pjesë e qenjës së Zotit Gjelle Gjelaluhu ve Gjelle Shanuhu. Çdo gjë që prekim në gjithësi edhe jashtë saj është krijimtari edhe është e drejt ekskluzive e krijuesit të saj, Allahu Gjelle Shanuhu, e veçanërisht shpirti në trupat tonë. Dhe po vazhdon ajeti i Kuranit po thot përveç nëse me të drejtë e kush vret pa drejtësisht, ne i kemi dhënë pushtetin trashëgimtarit të tij, por ai të mos e kaloj kufit në hakmarrje. Me të vërtet ai është i ndihmuar. Pra, se ne shpeshherë drejtën vetit ja dham, po ka vra edhe tash duhet me vra. E fatkeqësisht e kem edhe një kështu të trashëguar nga e kaluara, jo e drejtë dhe jo e mirë, që e kemi trashëguar se gjaku lahet me gjak. Dhe janë vazhdu e janë zgjat belat e vrasjet mesin ton me shekuj ndoshta, duke u morë me këto fjalë që dikush ju ka tek para një kohe, me e thonë edhe e kemi shejtru aq shumë, ai me të vërtet gjoku është i shejt. S'ko fi dyshimi që gjoku është i shejt, që jeta e njeriut është e shejt. Por asësi në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë, vrasja nuk duhet pasu me vrasje. Kur? Sepse vetëm Allahu është ai i cili ka të drejtë ekskluzive, dhe vetëm Allahu është ai i cili din se si të hakmirët ndaj çdo gjëje, e sidomos ndaj atij që bën njërin nga mëkatet më të mëdha që llogaritet vrasja. Gjithashtu në surën El-Maida ajeti 5 dhe 32, Allahu Gjelle Gjelaluhu ve Gjelle Shanuhu po thot, për këtë arsye ne u caktuam bijve të Israilit se kush e vret një njeri, pa qenë ai vrasës ose ngatërëstar në tokë, është sikur ta ketë vrarë gjithë njerëzimin. Kush e vret një njeri, është sikur ta ketë vrarë gjithë njerëzimin. E kush e shpëton një jetë, është sikur ta ketë shpëtuar gjithë njerëzimin. Pra, o njerëz, o vllazni, o besimtar, o ne që ja kemi dhënë Allahut Gjelle Shanuhu besën se kemi me jetu si mas fjales, udhëzimeve dhe mësimeve të tina. Hajde të mirëmi, hajde të bëjmë pjesën e fundit të ajetit që në shumicën e rasteve kuptimi, përmbyllja më e mirë e çështjes për cilën ka folë Allahu është në pjesën e fundit të ajeteve të këshillave të tina. Ku po thot Allahu Gjelle Shanuhu, kush e shpëton një jetë, është sigur me shpëtu krejt njerëzimin. Hajde na të bëhemi fjalë mirë në raste ngatërresash, në raste vrasjesh, në raste rreziqesh
për vrasje, por hajde edhe të bohemi të atill që për hotër të Allahut xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu falim e nuk vrasim. Jo për hotër të filanit e të fistekut, po për hotër të Allahut te bareke ve taala. Sepse njeriu me vepra të liga ka mundësi me ronë kategori edhe ma tëllë se shtoza. E nga njëherë ndoshta me meritu edhe vrasjen, po Allahu është ai i cili nuk e meriton krijesa e tina të vritet. Madje është një fjalë pak e vrazhd për mos thonë banale, po është shumë e qëllume dhe kam dëgjuar me një marrëdhënie në një vend dikon, në një familje, prej një njeriu shumë të meqëm, prej një hoxhe, ku i tha atij zotniu që i kishëmron konak dhe i kërkonim falje dhe besë. Tha, çka ta mërmenja? A është njerëzore edhe a është logjike kur të kafshon qeni, mu këthy edhe ti me kafshu ato? Ha? Ai qeni është qen, ai të kafshon. Edhe kujt do me i tregu në fund botës, nuk ka kafshu një qen, nuk e merë fort tragjike. Ndërsa me bo me dol fjala që kur na ka kafshu qeni, jemi këthy dhe ne kemi kafshu qenin, krejt kanë me na bo vrejtje dhe me na thonë, po qysh bre, ai qenit ka kafshu sa ajo është qen, po qysh ti u ktheve kafshuve ato. O vllazni, mos të bojmë diçka të tillë edhe na në dunjë, kur të na kafshon ndonjë qen në dy kom, mos të kthehemi edhe na hyjëme me kafshu ato, sepse s'ka logjik. Nuk ka logjik na me hi me një thes me të keqin. Nuk ka logjik na mi bo met me të keqin. Nuk kem kohë, vend, arsye. Nuk kem gjak, nuk kem familje na. Mjau shkatërru jetën edhe ondrat e jetës për dikon që e lyp vrasjen e përgjigjen e hakmarrjen. Na jemi njerëz dhe si njerëz kemi me vazhdu me jetu, sepse kështu na ka këshillu Allahu xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam në këshillat dhe në fjalët e tij. Në vazhdim në surën An-Nisa ajeti 4 dhe 93, Allahu xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu po vazhdon duke na thonë: kush e vret një besimtar me qëllim, dënimi i tij është xhehenami, në të do të qëndroj përgjithmonë. Pra, kush e vret një njeri, dënimi i tij është xhehenami, dhe në të do të qëndroj përgjithmonë, përjetësisht. Vëllezër, në botën tjetër në të cilën do të kalojmë ne, atje nuk ka fond. Atje nuk do të lindë mo dielli prej perëndimit. E imagjinoni, s'ka fond mo. S'ka vdekje. E t'ja bojmë vetës vendin përjetësisht në xhehenem, është me të vërtet përgjësi e rëndë dhe e madhe. Prandaj do të kemi kujdes. Allahu është zemëruar me të, e kush e ka mallkuar dhe ai ja ka përgatit një dënim të madh atij. Pra Allahu xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu, një nga veprat më shumti që e zemron Zotin është edhe vrasja. Gjithashtu edhe profeti alayhi salatu vesselam na ka këshillu dhe na është drejtu në porositë e tij mjaft shumë edhe mjaft ashpër sa i përket fenomenit të vrasjeve, dhe na ka ardhur në hadithet e tij duke na thonë: kur dy musliman ndeshen me shpota kundër njëri tjetrit, vrasësi dhe i vrami janë në zjarr. Keni kujdes? Thërni mendjes edhe një herë, kur dy musliman, të dy thojnë la ilaha illallah, të dy i përgjigjen ezanit të muezinit
hayya ala salah dhe hayya ala falah, po thot edhe vrasi, edhe i vrami, të dytë janë në zjarr. Dhe kur e kanë pyet pejgamberin alayhi salam, pse ja Resulullah edhe i vrami, thot sepse edhe ai në shumicën e rasteve e ka detyru vrasin për me e bë vrasjen. Gjëja e parë për të cilën do të gjykohen njerëzit ditën e Kiametit është gjaku. Pra është përgjithësi shumë e madhe dhe shumë e rëndë. Prandaj e lutim Allahun xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu që këto fenomene, të cilat fatkeqësisht kanë marrë për masa bajagit mëdhaja dhe shqetësuese në vendin tonë, mos t'ju gjejmë as arsye e as shkak asnjëherë, në asnjë vend, në asnjë kohë që gjyqin ta bëjmë vetvetiju. Sepse vrasja apo dënimi i cili do, për çfarë do fajësie që të ka bo, i takon vetëm gjykatës, vetëm gjyqësies. Dhe asnjëherë, në asnjë rrethon, në asnjë kohë dhe në asnjë vend nuk lejohet hakmarrja as vrasja as asgjë pa marrë vendim gjykatësi, kadiu, gjykata e kështu me radhë. E ne elhamdulillah pit madhit Zot e kemi bë këtë shtet me xhakë me djers. I kemi bë këto ligje, e kemi bë këtë vend e t'ja falim çdo gjë, gjykatës, drejtësisë, shtetit, ta forcojmë këtë shtet, ta mbrojmë këtë shtet, ta mbrojmë këtë familje, ta mbrojmë këtë identitet tonin fetar dhe kombëtar, njerëzor dhe moral, e të ecim përpara duke u largu nga vezveset e liga dhe të shëmtuara, të cilat po na çojnë deri te vrasja, që është gjëja më e shëmtuar dhe më e urryer te Allahu xhelle shanuhu. Allahu na ruajt ya rabbel alamin. Sadakallahu